Trindafili, Federata Shqiptare e Ciklizmit nuk harron, si asnjë vit tjetër edhe këtë vit për të organizuar kupën e derë të babait tuaj. Besoj që gjithmonë ka emocione edhe për ju. Po patjetër, realisht gjithmonë kur organizohet kjo garë, është si të bëhet për vite për herën e parë për ne edhe për familjen time, duke u kujtu vazhdimisht këto figura dhe sportit shkodran dhe shqiptar. Realisht i falenderoj nga zemra, sepse nuk është e lehtë mase 13 viteve të kujtohen vazhdimisht. Duket se Ciklizmi Shkodran po mundon të bajnë sërish emrin e Agil Tafilit, por natyrisht kohët kanë ndryshuar tashmë. Kohët kanë ndryshuar, por normalisht figura sa ai duhet vlerësu, duhet respektu. Mendoj si është jashtëzakonisht diçka pozitive edhe për brezin e ri të kujtojnë si çfarë figurash ka pas Shkodra edhe çfarë kanë kontribuar, çfarë kanë dhënë për ciklizmin edhe për sportin shqiptar.